emision mundësohet nga ISP Broadcast. Imrama, kudo që në ndeshje të nëruar shikues, Kosova politike sot po prezentohet në Shtetet Bashkuara në New York në dritë margjinat të forumit vjetor të Asamblesë Kombeve të Bashkuara, një takim shumë i rëndësishëm ku mbajti një fjalim që shkaktoi heshtje kolektive të gjithë asambleja dhe presidenti i SBA-ve Donald Trump me gjithë problemet dhe incidentet siç i përshkruajti shtëpia Barr që kishte ai për sa kohë që ndodhej në Kombet e Bashkuara, por fjalimi i tij ishte kritik ndaj shumë vendeve të botës duke paralemruar se renderi ka ardhur, rreshtohuni me ne ose kundër nesh në mënyrë tjetër. Atje po merr pjesë dhe presidentja e Kosovës, jo në asamble, sepse nuk mund të marrë pjesë aty, por në dritë margjinat të mbajtjes së këtij forumi, presidentja po merr pjesë duke mbajtur takime të ndryshme, por jo të atij niveli çfarë kishim fëqinë, çfarë ta zëmi kishte Vučić, dhe ajo u kritikua mbase me drejt që Kosova nuk po mban takime të nivelit ose nuk po pritet nga autoritetet të larta si një vend mik i këtyre aleatëve për tu inkurajuar që të vijoj matutje procesin politik. Duke se diçka nuk është në rregull me Kosovën, me shikimin që na i bëjnë aleatët. Kanë të ftuar analistën e njohur politik Afrim Kasolli. Kasolli, faleminderit për Plasirit bashkëbisedojmë. Një forum pa diskutim i rëndësishëm ky në Kombet e Bashkuara vjetor, i rëndësishëm edhe nga fakti që shefi shtëpisë Barr Donald Trump bajti një fjalim që shkaktoi një heshtje për tallim ta zëm nga mandati i parë ku gjithë thuajse po çeshnin me të me fjalimin e tij. Në gjë normale tash ai ishte i fokusuar më shumë në këto makrokrizat globale të cilat po na karakterizojnë, edhe të lufta në Ukrainë, ndremi pozicionit të jashtëzakonshëm, sepse ne kemi parë deri tash që njëra prej ofertave të paqes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për luftën në Ukrainë nuk e ka përjashtuar idenë e këmbimit të territoreve, siç e quhen ata, ndërkohë i frustruar siç duket me sabotimin e vazhdueshëm dhe me përpjekjet dinake të Rusisë, që vetëm ta përdorë SBA-n si kartë për të përfituar kohën në mënyrë që të fitojë ushtarakisht në terren. Ai ndroi pozicionin, tha që Ukraina në një farë mënyrë nuk duhet të ndalë dhe duhet që t'i rimarrë të gjitha territoret e humbura, duke bërë qartë mesazhin se është pro vazhdimit të luftës, por kuptohet tash fjalët janë të pakta pa dhënë edhe mbështetje konkrete në kuptimin e infrastrukturës ushtarake, financiare e tjera që duhet ta bëjnë së bashku vendet anëtare të NATO-s me Shtetet e Bashkuara. Gjë që e kanë diskutuar dhe më herët, do të ka qenë një plan që vendet anëtare, vendet e BE-s që janë pjesë anëtare të NATO-s ta sigurojnë armatimin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që ta furnizojnë Ukrainën që ta vazhdojë betejën. Pra nuk është që është përjashtuar ky opcion edhe më herët, kemi pasur takimet me sekretarin e NATO-s. Një temë tjetër, unë mendoj mbase këtu këndvështrimi amerikan dallon prej pozicionin që ndodhen vendet evropiane me çështjen e imigrimit që ka të bëjë, po i shkatroni vendet e juaja. Unë këtu kam rezerva sa i përket, nga se vendet evropiane nuk e kanë luksin sikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk ballafaqohen me rënjet popullsisë. Vendet evropiane në mënyrë që ta mbajnë ritmin ekonomik aktual nuk kanë tjetër opsion pas të mbështeten te imigrimi. Dhe unë e kam pas ndëgjuar një fjalim, mendoj që ka qenë morali i ish kancelarit Scholz në Bundestagun gjerman para se ta dorëzonte mandatin, kur kishte bërë të qartë, ai tha ne mund të jetojmë me iluzione populiste të tjera, mirë po gjendja reale është kjo, Gjermani si duhen edhe kaq numri i fuqisë punëtore që ta mbajë ritmin e saj ekonomik. Natalitetin Gjermani nuk i ofron mundësi për një kompenzim të tillë, kështu që nuk ka tjetër opsion pas duke u bazuar në imigrimin e kontrolluar dhe gradual por të njerëzve nga botë, nga vendet e ndryshme të botës. Deklaruar për njojën e Palestinës. Kjo është një ndarje ndërgjohë, kjo është një çarje që ka krijuar ndërmjet aleatëve, do thotë vendet. Ndërgjohë është një presion simbolik që i bëhet Izraelit në këtë rast nga njoja që vjen prej Kanadas, prej Francës, prej Mbretërisë Bashkuar, për shkak se opinioni publik në këto vende është i frustruar me ato që po ndodh në lindjen në lindjen e mesme, dhe arsyetimi i tyre, do thotë unë ndëgjova me vëmendje, edhe arsyetimin e presidentit Macron është se në këtë mënyrë dëshirojnë ta limitojnë kapacitetin e Hamasit, sepse nuk ka asnjë dëshmi që përkundër invazionit që deri më tani ka ndërmarrë Izraeli në Gaza, që ka rënë numri i luftarëve të Hamasit. Do tash unë nuk i di donat, nuk i di statistikisht
siç është gjendja, në kuptimin operativ nuk mund të mohohet fakti që janë dëmtuar te mase si kapacitetet e Hamasit, të Hezbollahut e tjera, kjo nuk është evidente, nuk e kanë më potencialin, nuk është që Izraeli nuk ka prodhuar një ndryshim mas gjendjes geopolitik në lindjen e mesme, por tash cila është rruga e duhur, do thotë, për të ardhur deri tek zgjidhja. Është kjo papranueshme të civilëve të nuk ka dyshim, nuk ka dyshim, do thotë ato sepse shkaktojnë irritim në opinionin publik dhe këto qeveria duke u përballur me mos harro një presion tillë ka edhe Gjermania, mirë po Gjermania për shkak të arsyeve specifike që nuk kemi kohë të përmendim, nuk guxon të bëj aktualisht hapa të tillë radikal siç e kanë luksin ta bëjnë Franca, Britania dhe Kanada që janë vende të G7-s, vende të NATO-s që janë disa prej demokracive kryesore perëndimore që aktualisht janë pozicionuar për ta shtuar presionin në Izraelin dhe kjo ja krijon po nuk e njoh Amerika ka solli. Ndërsa flash kjo temë tjetër është se si do të po normal po nuk e njoh Amerika edhe prapë them nuk mjafton vetëm njohja sepse çka do të bëhet me këtë njohje, sa do të jenë gjendje këto shtete të ofrojnë asistencë Palestinës që ta rimar veten e ta ushtroj kontrollin territorial, sepse njëri prej kritereve të Montevideos është kontrolli mbi territorin, është kriteri kryesor. Pra janë çarjet që po ekzistojnë ndërmjet botës perëndimore për një problem i cili është bërë akut. Tash normal ne kemi të lashë Trump u tha, ndiqeni kursin tim. Po. Edhe presioni që vendet të ndryshme të NATO-s të vendosin sanksione strikte ndaj Rusisë, sepse tha do të merroni kur shihni si për disa prej tyre do thotë vazhdojnë të furnizohen me burime naftën ruse, vazhdojnë të furnizohen me burime energjetike ruse, gjë që ajo është investim i tërthart, edhe jo investimi tërthart, por investimi drejt për drejt në mirëmbajtjen e mashinerisë luftarake të Rusisë. Bilem unë pak më herët në mënyrë metaforike me një shkrim kam thënë që edhe Kosova po kontribon në invazionin rus në Ukrainë për shkak sepse është agenda e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do thotë qëllimet e saj, orientime strategjike kanë bërë qartë që sot më nuk mjaftojnë as sanksionet, vetëm sanksionet perëndimore kundër Rusisë, nëse ato nuk vendosen në sanksionet sekondare ndaj atyre shteteve që janë duke bërë tregti me Rusinë. Në rastin konkret është Kina më së madhe dhe India, gjë që presidenti Trump ka bërë qartë vendeve të BE-s, NATO-s që nëse nuk i vendosin 100% sanksione sanksione ekonomike Kinës, atëherë nuk do të mund ndalet kjo luftë sepse Rusia do të mund ta mirëmbajë veten ekonomikisht edhe për një kohë të gjatë. Gjithashtu duke u bazuar në dhënat e ASK-s, del që do thotë importi me botën jashtë, importin më të madh Kosova, do të këmbimin tregtar prej mallrave të jashtme ka pikërisht nga Kina, më pastaj vjen nga Turqia, ndërkohë vëllimin tregtar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka totalisht të papërfillshëm. Ka qenë do thotë një metaforë që në mbase Kosova duhet ta mendoj strategjikisht të bëhet e para prej vendeve evropiane që ta çojë sinjalin me SBA që është në një linjë gjeopolitike me ju që pa kufizimin e Kinës, gjë që Serbia nuk do të ishte në gjendje ta bënte. Këto do thotë është një fakt për shkak të intensifikimit shumë të madh që i kanë raportet ekonomike politike Serbia me Kinën. Mbase kam kalkuluar që mund të jetë një përfitim momental gjeopolitik i Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtëpia e Bardhë vendosi një foto, teksa Trump ishte i brengosur edhe me këtë dimension që aleatët e SBA-s të NATO-s në mënyrë tjetër, siç thatë dhe ju, ka solli, po furnizojnë makinerinë e luftës ruse kundër Ukrainës duke mos ndalë importin e energjisë nga Rusia, nga të naftës atje. Trump ishte i ashpër, edhe ndaj tyre, ndërmeni veprime. Nuk mund të ta imagjinoni sigurinë e kontinentit duke rujt raportin tregtar ekonomik me Rusinë. Rusia ka dy leva me cilat e ushtron ndikimin e saj, është lufta hibride në njërin anë dhe burimet e saj energjetike. Ai nuk ka kapacitete të tjera që kanë vendet perëndimore. Pra do të thënë mbi këto dy leva kryesisht dhe nëse ti ja mirëmban njërin prej këtyre, do të lufta hibride dihet do të krijimi i percepcionit negativ mbi institucionet demokratike në botën perëndimore, shtimi i zhgënjimit qytetar mbi demokracinë e tjera, do të thotë e para, fuqizimi i lëvizjeve populiste, do të thotë kjo është investimi strategjik në një anë dhe aspekti i eksportimit të burimeve të saj të lira energjetike, gjë që ja mundsojnë më pastaj ta ushqej makinerinë e saj të luftës, sepse tashmë ekonomia për dallim nga mandati i parë, presidentin Trump e shikuan me vëmendje, me një heshtje, po se ishte i drejt për drejt, do thotë në këto temat kryesore, kruciale, të cilat janë bërë një shqetësim për sigurinë globale. Por ndaj tash i kemi prapë thamë edhe të lashet
tona që i pam disa sinjale. Përmendit shtëpia bardhë ka solli midis këtyre në fjalimin e Trump që kishte ndalë dhe konfliktin Kosovë-Serbi. Atje presidenti u deklarua për Fox News se dha poshtë e vërtet e ka ndalur përse e bëri tani ajo atje. Dhe si e shikoni në esencë vizitën e saj në SBA? Në parim, në parim unë jo vetëm vizitën e saj, mirë po edhe djemën nëpërmjet një analize, duke shfrytzuar atë që ndodhi në margjinat të asamblesë OKB-s. Kam thënë që në planin diplomatik 2 vite kur jemi pas sulmit në Banjë, Kosova dhe pse ishte viktime, konfirmuar që ai sulmi ishte i orkestruar, i përgatitur, i sponsorizuar nga shteti serb, nuk ka arritur që ta kapitalizojë në aspektin diplomatik ndërkombëtar, atë situatë në të cilën u ndodh. Nuk është që nuk e arritur disa fitore lokale në terren, që të jemi të sinqertë, sepse ne kemi qenë bashkë. Po, me sigurisht lëvizjes. Ne kemi qenë bashkë në pjesën veriore, kemi bërë madje edhe rrethonat na e pamundsuan, sepse edhe dje do të kishim mund të shkonim që këtë emision ta bënim. Atë gjë që ka qenë pa imagjinueshme më. Kjo është e vërteta. Janë disa fitore taktike lokale që i ka arritur shteti i Kosovës në pjesën veriore, mirë po që fatkeqësisht do thotë nuk janë përkthyer edhe në fitore strategjike ndërkombëtare. Në këtë drejtim kemi pasur prapakthim. Jo vetëm për shkak të kësaj, edhe janë shumë faktorë që kanë ndikuar, dhe pamja, lajmet që vinin nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara e konfirmojnë këtë. Ne pam sekretarin amerikan të shtetit Marco Rubio duke u takuar me presidentin serb pikërisht në 2 vjetorin e sulmit në Banjë, duke diskutuar për fillimin e dialogut strategjik ndërmjet 2 vendeve dhe partneritetin ekonomik e temat të tjera të interesit bilateral ndërmjet 2 shteteve. Ndërkohë nuk ka para pak ditë mos i përsërit të njëjtin aset që Kosova i kishte siguruar në raport me Washingtonin u pezullua për shkak të sjelljeve dhe veprimeve të qeverisë ndërtyrë të partisë fituese të zgjedhjeve edhe të presidentës Osmani, sepse ajo ishte e para që inicoi këtë krim politike, sidomos ndaj gjykatës kushtetuese, për 2 arsye, do thotë që për të sjellja ndaj listës serbe njërin, përpjekja për ta decertifikuar në aspektin politik që SBA e perceptuan si kërcënim i të drejtave kushtetuese kolektive të serbëve në Kosovë, dhe tjetra sulmet brutale dhe të vazhdueshme mbi gjykatën kushtetuese. Pra janë këto 2, ndonë se janë shumë që kanë ndikuar dhe derisa të mbushej kupa. Dhe stabiliteti. Dhe stabiliteti e tjera, janë shumë faktorë që kanë ndikuar. Mirë po këto 2, siç duket, këto 2 temat mëdha na pesha politike e Kosovës sot në përgjithë Osmanit e Kurtit në New York. Dëgjoj, po veç një fakt për se në çfarë pozicioni e kanë pru Kosovën. Mund kujtohet kur Vjosa Osmani dhe Albin Kurti akuzonin ish kryeministrin Hoti për marrëveshjen e Washingtonit se ja shtroi tepiun e koç presidentit serb Vučić në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë çka po ndodh sot? Kryeministri Kurti janë në rrugëve të Prishtinës me disa bodyguard, nuk ka kontakt as me realitetin, Vučić takohet veçmas me Rubin. Absolutisht, çfarë është në pozicion këtë kundërt me ato të paktën që ishte Abdullah Huti. Nëse me Abdullah Hutin Kosova ishte prezente në shtëpinë e bardhë, sot Kosova nuk është prezente në State Departament në takime me zyrtar të lartë. Ajo taku me disa zyrtarë të nivelit. Po ti themi katastrofë diplomatike, s'kemi. Ajo taku me disa zyrtarë dhe nuk është mashtrim optik. Vjosa Osmani nuk është takuar me Marco Rubin. Unë këtu e thë. Në hall, në korridori këtu. Po ajo është sikur një adoleshent kur e takon idhullin e tij sjellja e saj. Merre këshire State Departament nuk është komitata. Merre këshire platformën X të Rubit. Pas se të vija këtu e ulëmtuva. Nuk figuron kërkon, Rubin nuk e ka bërë prezantim takimin me që ka pas me presidentin Osmani. Ajo që ka ndodhur ka qenë vetëm një përshëndetje rasti. Takim persuazie. Veç një fotografi për konsum të brendshëm politik. Kur fare efekti diplomatik nuk ka ai takim. Cili mesazhi i kësaj që vje mesazhi politik Kosovës? Nuk takojnë presidentin. Rubia nuk takon presidentin. O presidente fotografi vetëm bën me to. Vetëm fotografi. Presidenti në vendi për cilën Amerika ka investuar. Po, ka investuar gjatë. Gjithë këto po ndodhin pikërisht në 2 vjetorin e sulmit në Banjë dhe asnjëri prej qëllimeve strategjike, asnjëri prej projeksioneve diplomatike që i kishte artikuluar leadershipi politik i Kosovës pas atij sulmi nuk është realizuar. E para ndërprerje të dialogut
pa sankcionim dhe ndëshkim të Serbisë. Nuk ndodhi as ndërprerja e dialogut. Përkundrazi Kosova e pranoi draft statutin e Bashkisë së Komunave pas atij sulmi i cili na vendosi në telashe të tjera sepse mos adresimi i tij në gjykatë kushtetuese e bllokoi edhe më tepër rrugën euro integruese të Kosovës. Dhe në të njëjtën kohë kemi një afrim të Serbisë me partnerët ndërkombëtar dhe një perceptim të tyre për Kosovën si fajtore kryesore e stabilitetit të brendshëm politik dhe lista serbe po ashtu nga një forcë politike e cila kishte qenë mos të madhe përgjese për atë që kishte ndodhur, sot po shihet si viktimë politike e përpjekjeve të Prishtinës. Pra janë këtu disa humbje të mëdha strategjike që është e vërtetë siç e përmendni janë arritur disa fitore taktike në terren, por mund të rikthehen në bumerang për shtetin e Kosovës nëse vazhdohet me këtë çështje. Nuk ka ofendim më të madh sepse do thotë kur përfaqësues të shtetit të Kosovës bin në atë drejtë që nga rendi visi ta bëjnë një fotografi me rubjen për konsum brendshëm se pas një efekt tjetër diplomatik. Gjë që unë po e përmbylli këtu them është mashtrim optik që Vjosa Osmani është takuar me sekretarin amerikan të shtetit. Sjellja e saj është sjellje e disa sikur të adoleshentëve kur i takojnë idolet e tyre në rrugë që luftojnë për ta bërë një fotografi me ta që ta kenë si trofe të çastit. Duke që amerikanë kanë lexuar, u kanë përsëritur edhe në takime jashtë mediave, ndalen një këtë retorik, kjo retorik në shpije në situatën ku ne po duhet të kujdesmi për arkitekturën e sigurisë të paqes në rajon për shkak të involvimit rus. Politikanët në Kosovë duket që nuk i kanë përfillur asëse këto mesazhe, këto paralimime të qarta, jo tani, ka vite që... Më besoj, kohën e fundit... Kanë humbur në gjykimin tuaj amerikanët durimin me këtë lloj retorike politike që ndjek Vjosa Osmani zoti Kurti. Padyshim, do është zhvillimet e fundit e bëjnë qartë, unë jam i bindur që para se të vinim deri te ky moment ka pasur bashkëbisedim konstant, ka pasur tërheqje të vërtetës në prapaskej në mënyrë të vazhdueshme, pavarësisht që nuk i kam ato informata, mirë po duke qenë se të njëjtit nuk kanë pranuar të ndrojnë kursin e tyre politik që të jenë më të vëmendshëm ndaj kërkesave diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atëherë ata e kanë parë të arsyeshme që t'ia bëjnë të qartë opinionit publik në Kosovë, dhe që ata kanë problem me leadershipin politik Kosovës, sepse komunikata shumë e qartë. Ata e ruajnë aleancën me popullin e Kosovës, mirë po aktualisht në rrugë sipër ju kanë dalë disa telashe me drejtues të shtetit të Kosovës. Kasulli e fundit, çështja e pritjes të madhe politike që ka Kosova për aktgjykimin që do ta nxjerrë gjykata kushtetuese mbi kërkesën që ka tashmë në procedurë për ta trajtuar, se si do të vendos. Kemi parë dhe gjuhën e zotit Konjovsa, gjuhën ultimative të gjuhën e zotit Kurti e tjerë, por duket që gjithë sot ditë ka një lloj mbrapsje, një lloj heshtje të kreut vendosjes nga gjuha që e kishte merret. Po në raport me pas u bë publike ajo komunikat, do thotë kur militantët e partisë në pushtet tentuan të arsytojnë këtë se ky është një përsekutim i padrejtë që po i bëhet Kurtit për shkak të angazhimit ekstra të tij në pjesën veriore, ishte një arsyetim cinik, do thotë që nuk e mos të madhe, do thotë nuk e përmirëson situatën ku tash kryeministri i detyrë Albin Kurti dëshiron të na tregojë se çfarë qëndrimi ka State Departamenti dhe çfarë qëndrimi ka ambasada amerikane, do thotë që ta bindë opinionin që ky nuk i ka prish, nuk ka të lashe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka dallime me ta dhe se ka disa mosmarrëveshje me përfaqësuesit diplomatik këtu në Prishtinë. Kjo është një sjellje që sharake, vetë sa rëndon situatën, është ofendim që i bëhet edhe ambasadës këtu, do të thotë sepse ne nuk mund ta imagjinojmë që përfaqësues diplomatik në Prishtinë, do thotë ambasada këtu ka guximin të artikuloj publikisht qëndrime që dalin jashtë linjës zyrtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Washington. Jam i bindur që ato fillimisht konsultohen, diskutohen çarçe të brendshme, çdo presje, çdo mesazh që duhet të transmetohet tek opinioni publik. Kështu që një shfaqsim i tillë, kështu që një përpjekje për një shfaqsim të tillë ishte një ritallje përsëri sa i përket këtyre krisjeve që kanë ndodhur ndërmjet dyre vendeve. Kasullit, falenderoj për kohën. Ishte kënaqësi.
Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.